Po, zotë Recepi, për ta mbyllur këtë diskutim? Unë për hirë vërtetës kam punuar vite të këburgjet, kam qenë pjesë e miratimit të gjitha burgjeve të bashkimit Europian. Nëse është fjala për burgun e Piqinit, është i burgjë, është në këto djenin time nga italianët, kam përshtype nga kooperacionit italian, i vetëmi element sigurie që më ngurit të mështë e banjë e dhomat, i cili që e investimi qeverisë shqiptarë. Përsa i takon asaj që në marja e masave për mos futin e drone, për mendimin tim është një fenomen i pashmangshëm futin e drone, dhe më thonë, por duhet marë masa nga burgjet. Normal që shtetit duhet të reguloj legislacionin, dhe më thonë, po që për mendimin tim duhet marë masa nga institucionin dhe themi tim blokus me infra sensor, me infra të kuqe, dhe më thonë, për çdo mjet që fluturon, kështu që në këtë kuatë, ndoshta ka nevojë të burgjet, sepse për hirë vërtetë, policinë vetë kam qenë lëndësusi për dronëve, do është të ka ardhur koha që të kenë dhe një operator, do më thonë. Ndryshe si i ka zgjidhur botë, do më thonë. Se dhe ata e kam probleme... Thjesht fare. Thjesht fare. Merë një praktikë... Po siguria si në burgje shqiptare, për mendimin tim... Zotë Recepi, si parë... Duhet të dini që siguria nuk... Vërtet janë mjetë të ndimëse, ka një sistem kamerë që përveç se kanë server në një server në detorinë qëndrore, në burgje faktori njëri, do më thënë, është vendimtar në sigurin. Trajtojnë si duhen gardianët e burgjeve? Jo, gardianët e burgjeve trajtojnë në mënyrë mizerabel, sa për thash, do më thënë, si do mos punojësit e regjimit, që janë në regjim të brëndshëm, një të tretën e jetës se kalojnë në burg, do më thënë, të torë, s'kanë... Qërë dhe thotë mizerabel? S'kanë... Ta serëm në detaje. Atëre mizerabili, do pranojnë... Pra paga, ushimi, veshmathjet e tjere. Është shumë e thjeshtë, e kjo. Si janë pagat e tyre, në që fësa mund të themi, sa variorin? Të shi, unë nuk mund t'ja uja pësak, do më thonë, po që për mendimin tim, ata minimalisht një 50% që duhet të marrë në shtesë, do më. Të gjithë punojësit e regjinë, më stemë pasaj kërcenimet që mund t'jem për listë, sepse nuk pak të rastet që ka patur dhe reagime ndaj tyre, do më thonë. Shqyqin këtë ngellet për parë, për gjithmonë, që është i faktori vendimtar, është faktori e njëri të këburgjit dhe shëqëruar dhe me teknologjinë, dhe më thënë. Një burg do ujë drita 24 orë, do disa element siguria dhe do një drejtor dhe një shef policiet, dhe themi profesionist, dhe është e mjaftueshme për ta menaxhuar.